Basmat në të kaluarën ishin shumë ndryshe nga ato që i shohim sot. A natë këu kanë kanë shtirë dhe nusat kanë bënë qezë. Kanë bënë qezë, janë mënu shumë, janë në që limë, në vekë, kanë bënë qezë shumë. E për në qëtë këu, qashtu kanë bënë qezë të një herë. Nuk ka po, së kur qëtë ashti që sot po dhe dhe po blinë, shka t'i po ki që e fatar ka pos, s'ka ome, s'ka pos, pos, po vek. Ani pse në kushte më të vështira se sot, dhëndri dhe nusja në të shumë të në rasteve nuk e njeni njëri tjetrën. Por, për kundër kësaj, për zonjën me gjide, ajo ko kishte më shumë vlere kënatësi. Arë, nusën kërë kanë marën, dhe orës ma njësën, një javë për para. Se 3 ditë që në ditë ke nusja bëjën, në dhe orës ma pa në leqë. Tona që shkëshin me ma nusën, me kërë këtë njerë, me këtë kive, o kanë me të kallit. Me këtë kallit e me... Po shëhret e kanë, para të herë kanë shëhret. E që të ashtë, nuk ka shëhret ashtë, së kur në zeti këtë njerët nuk kanë. Ti nusën se ke pa heqë, vesh kur ka ullë, asë ke pa burën. Vesh kur ka ullën, që ashtë, pa pa heqë. Kanë besu ujë një një qetrit edhe. Mirin bëhen mend këngët që i kishtë kënduar, të cilat të ashtë thotë se i kanë këthyër sërish. Nënë së ta, që kjo që për që ta është i piknur një bi që të kongë të të una, shka i kimi knuna, që po dolin televizërët për knuin, këtë kongë shka i kimi knuna, që të kongë piknurin. Pas ka vishë lulla fistan, ma shalla për i rau kataman, pas ka mos lulla papuqe, ba e mira nuse, këtë kongë të të una, këtë, shka kimi knuna, që të kongë, asë një kongë nuk e qesin të rejë, veç kongë të të una, shka i kimi knuna. Të njës kongëna, kongëna të lidhë këtë në qëtërën, qëtërën fjallë, qështët kongën. Asë një kongë, shka kënuën televizor, asë një nuk e qesin për vetë bjetë, dhe shë kongët të unë, kongët e mëjtë me të unë. Dhe dhohë të në kënë kënu mirë. Dhe dha një javë për parë për 2 javë. Që dojë ke valda këne shinqika të mnesë, farë ljoje, farë kënimi, farë këcimi, farë u knaqë. Zonja Megjide u martua në moshën 17 vjeqare, pas i thotë se nuk e kishte vazhduar shkollimin. 16 vjetë, për 17 kërë martu, 17 vjetë i këmë posë kërë martu. Por, jetese në familjen e burit për zonjën Megjide nuk ishte fare e letë. Hajde me qute buri. Shka me qute buri. Eri, pa, ta është, po diqësh me thënë. Ta ishën ka një tima. Që pasion që të borin të 6 mujë, që pasion bërë bëj vetë. Edhe dhe vëdazin që ma për pora, një rraj ka vejtje të ima. E që është, anë më pëj unë për 3 javë, për 3 javë. Ati më dhanë, ati më borën. Me kërë me kërë, bërë që kërë, që i në këna pasë. Vjetë, vjetë se jetë i në mamilja i qiti pra kërëtë. Atëherë, asë zonja Megjide si kur shumë vajzat të tjera, nuk e dinte se qëke e priste, por sërishtë thotë se në të kaluarën kishte disa regula më të mira. Më thëshin mua përdi, asë këmë di që ka e kam vendindjen. Ka hëmë goqka, së në pi goqkës jam. Ka hëmë goqka, së është që knenë. A knenë bëjë në të jam. Goqka në knenë, së këmë dhejtë se kënë së kërë pullën e hopë këta që të dhe. Që është në kanë qokë të në herë. A petë mirë akon. A petë akon mirë se. Që të ashtë ati po shijin, ati po... Po shi mirën të sakaki po dohën në një herë. Të një herë akon. Kura më dhëmë dhe ura ta gjauki, atë s'ka pos me lutë, në qika, s'as qika s'gjauki. Sa të ja ka kris pushka, ja... Atë është mja pagu martesën. Martesa o konstret atëherë.
Zonja Megjidi vinte nga një familje e pasur, por kushtet tek burri nuk i kishin të mira. Po, ma me në thua, dhe se këta kanë pasë skane, të kanë të jetime. Unë e janë të konën të betë kanë pasë gjithë, janë kanë pasë pasën një. Jam konën, jam rritë nërë 30 vetë, bashka të hermi dhe vate, dhe zë një e mëtëra. Këta, po, njeri pajtonë me gjithë shka, pajtonë. Mirë jam konë, rahat jam konë. Ajo rëfenë sësi ishin dasmat në kuën kur ajo ishte nuse. Këne ara konë shërët, a ditën e dorës në të qëqin para sabajt me qitë kulloqin. Me qitë kulloqin e nusës, o më gjithë shënë qikat, një qikë që është me babë me nënë, e me vazni. E qitë ke kulloqin, e këne shënë qikat, kurse qëtë kulloqin. Të shërë e këne shënë qëshetë. Këtë e kulloqin si mitin, të didhjur të trashin e të rriqin, i kneshin qika shka mësë. Tërëna e vjeshin kulloqin për punësit nusës, e vjeshin atonë me një buqë. Nesë i ditën e grave e theshin kulloqin. U mljeshin burat, burat e grave, u mljeshin familje, qërse familjarisht, ditën e grave. E theshin kulloqin, e pëshin më abeti, që që nusës pare. Ja shojshin familjen, që ka ti kanë shojë, nusët. Tëna jo u këtë qitke, nuk i se kesh ka seshin të tungët. Tëna qashtu, u shtynshin dhe me viti. Që të jesh nusë e mbarë në atë ko, është dashur të zgjohesh herët e të merresh me të gjitha punët e shtëpis. Tëre nusëja më quhe, si se quh nusëja herët. Ta s'ka përnë heqë, më jo përnë heqë vetë me qumë e këtë gjamin, vjerëja me falin sabohin, me avu kujnë për avdes, me avu legjen ka posë këtë nere. Edhe më qumë nusja vënë kuku, nuk bajke heqë, asë që taj nusët e sëllë dhe vajten dhe jetë një këtë. Por, Zonja Megjidi thotë se tash nuset nuk kanë marë dhe nuk zgjohen më herët, po ashtu ju mungon respekti për më të moshuarit. Qike nga dhrume, nuse e martune, nuk jesi të nona, qa e të koqera gjona. Po, po, si të nona, si të buri. Të ndhjetë që, të ndhjetë. Ska marë, ska. Ti kur shkove nuse? E kërë qeshën me njështë, si 17-veqarë, atë vike pak fështirë me prish gjuën edhe më quëllë. Po të letaj ke gjumi, të letaj ke gjumi. Morë, morë ka posë në ere. Morë ka posë. Nusja ka nejtën të dira, që atë ka shinë, ka do, ka të bojës vetë në kongë, nusja së. Në kongë ungjën, me nejtën, ka nejtë kongë që atë. Në bëgë të shi, të bëjë zme të ujë në të në kretë, këtë nusja kretë. Kjo mos vjena jo kjo kushë. Atërë e konshërë, atërë ke bia me thmi. Nuk naqin edhe thmija. Ndorësëm, të ashtë e thmijën, ljetë e shpija të kojtë e vetë për shkëndorësëm. Qëfar kënaqë aje.